prejsejnë dheve që pej nga meri sallallahu alaihi wasallam ka tregu dhe ka ndodh ashtu siç ka tregu me një hadith që e ka nxjerr Imam Tirmidhiu, Ebu Daudi, Imam Nesaiu, Imam Ahmed ibn Hibbani dhe Hakim. Për këtë hadith ka thonë Sheikh Albani se hadithi është i vërtetë. Transmeton Said ibn Juhman. Said ibn Juhman e transmeton një transmetim prej një robit që ka qenë me një ko rob i Umu Selemes, gruas për nga merit Allah, dhe Umu Seleme e ka liru këtë njeri dhe ka qenë i lirë, mirë po ja ka kush zu që ti shërben për nga merit Allah. Si e quajnë këtë njeri, ka ndryshu mendimet e dietarve mbi emnin e ati për çkak se ki njeri a njoftu në mesin e shokve të pejgamberit Allahut si ani. Pra quhet ania e pejgamberit Allahut. Pse e ka morë këtë emën? Transmetohet me një transmetim se pejgamberi Allahut është ai i cili e ka emërtu me emnin ani. Për shkak se ki njeri ka qenë që i ka shërbi shumë shokve të ti. Dhe një betej prej betejave i merë kejt plaqka të shokve të vetë atë shumë deri sa për nga meri Allah kore shef thot vërtet ti e ani. Preja dit ki njeri quat ania për nga meri të Allah. Ki transmiton se ka thon për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ka thon khilafetun nubua 30 sene. Tha khilafeti pas me në metodologjin dhe në programin e pejgamberllëku pa bon ndryshime fare do të zgjatë 30 vit. Pastaj ka thonë pejgamberi Allah, pastaj do të sundon kush do të sundon atë që Allah azza wa jall e ka caktu. Pra në këtë hadith pejgamberi Allah tregon dhe thot se hilafeti pas me do qjetë pa ndryshime qaqë manirë si kur unë e kam hec do të zgjate 30 vit. Se fine që e kanë qujt gjithashtu Ebu Abdurrahman tregon dhe thot vërtet ka ndodh ashtu. Di vjet ka qenë Ebu Bekri, 10 vjet Omer, 12 vjet Othmani dhe 6 vjet apo 5 vjet e diçka Aliu radiallahu an, thot Imam Ibni Kethiri, Hasani gjali Aliut, gjithashtu ka qenë khalife 6 muj dhe ka përfundu 30 vite si që ka palarajmru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon se pas meje hilafeti ka me zgjatën 30 vit dhe vërtet ka ndodh me dit dhe me net. Thot Imam Ibn Kethiri, Ebu Bekri ka sundu 2 vjet e 4 muj pa 10 dit, Omeri 10 vjet e 6 muj e 4 dit, Othmani 12 vjet pa 12 dit, Aliu radiallahu anhu 5 vjet pa 10 muj, do me thonë 4 vjet e 10 muj, dhe ka përfundu Hasani i biri Aliu 6 muj dhe është vërtetu atë të cilën e ka paralajmru për nga meri Allah. Deri sa aqë precis vlaj dashër musliman me tregu se ki për nga merë vlen me ndëgju dhe me hetë pas ti, me tregu se ki njeri ashtë i zgjedhur për janës Allah. Transmeton Imam Ibn Kethiri dhe tregon se Hasani gjali Aliut radiallahu an ka qenë pris dhe khalife 6 muj e pas ta i khilafetin ja ka dorzu Muavijes radiallahu an. Kur ka ndodh kjo? Tha kjo ka ndodh Rabiul Awal,
muajin Rabiul Awal në vitin 41 të Hijretit. Pra pejgamberi Allahu ka vdek në muajin Rabiul Awal në vitin 19 të Hijretit. Tregon se pejgamberi Allahu aq preciz ka paralajmru se khilafeti pas meje ka mes gjatën 30 vite. Dhe është vërtetu ashtu si që ka paralajmru pejgamberi sallallahu alajhi wasallam.